Josh, Kyoto. Sharp, zbier ta mys. Jo, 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 nuk ban, nuk ban, nuk ban. O, dinis, dinis, nuk ban. Bravo, bebe G. Nuk gjash njëshe, bashkë me Glorin. Spësin fare, dëgë, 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 dëgë. Që duhet jetë rinja? Dy lule atje, dy lule atje, dy atje, dy atje, dy atje, dy atje. Okej, dy atje, dy atje. 3, 4 këtu, 2 këtu, një atje, një atje. Super fare. Qa është rënje? Qa është rënje? Qa është rënje? Ftekshë. Ka me hapë një vetë tu. Qëfar budalet. Hajde këtu, këte këtu. Heqim pak të gjëra nga mesi. Se s'kuptojmë më fare se çfarë bëhet pas. Atë lumë shindur të Artemis. Sa i djallë që... Sa mirë i ka mirë të shtyllët. Natën ka lezet brinë. Ku i gjen, ku i gjen? Se ku i gjen, nuk e di. Po, unë mendoj që këto është mirë pak me ujit, me uj. Po, këto tani... Do t'i lëmë thatë fare. Nuk... A, të dhe atje... Ka të rrugë duar të letë. Bravo. Tani, a u dhe në plehën final aty? Pra bosh më duket. Ha? Ja, dhe se duket bosh. Se du t'me me i edhe kasht pak edhe në ato venet. Që duket pak si... Ja, do prap... Lule, në kam e bë edhe një lule këtu, edhe një lule këtu. Shumë është ngarkes. Ja, të e ke ngarku shumë. E ke ngarku. Këtu, edhe kështu ka lezet. Bukur është. Bukur është. Unë nuk e kësha ngarku ma shumë. Dona një këtu. Pa. Donë dhe ca vrime, janë këto vrime që janë këshu për. Kjo në ma e mirë. Unë me thiki kam pasat me. Fillim, me thiki apëm. Unë kam pasat me pirun. Edhe me pirun një apëm. Me lukë, me pirunjë. Me parën, ladhë dhe kry. Bravo, të të nëzorë e të tjetër. Të tjetër ishtu, të shqe si torte për jetë. Bravo. Ja ke gjithë shumë mirë metodën. Edhe kjo ishet, fup, me të parën. Like I knew, I want. E, që të e fusës atje? Do e fusës atje, do e fusës atje. Ando, jam rapa kurizit e ke, ja. Fix. E ke yllë. Mos ishë ma shumë, jo, të s'ke nevoj, vetëm aty. Jo. Jo, basta. Sa dushë dhe në ty. Prit po, akshli po, e du. E don? E du, po. E don. Ka me po. Okej. Qa është rënje? Vetëm futë të qështu vetëm e... Ja të ta panga tis pak. Si. Bravo. Ama tja për tja heki gjithë kështë. Pshht. A shumë. Futë ashtu se e fejlë është. Vrima. Mirë se e nuk e ronjët. Ja ku ke gati. Që? Për kur ta duash, që e baba e ke këtu. Mirë? Thank you. Pritë t'i eqë pak të thaturinat, se e shisat tata i ka. Ja regullojnë pak. Dhe kjo është ple. Shiko zemra, kur i shiko me këto tatat, i qja se aty brënda bijen pas taj dhe duket më e bukur, i ka të tatat nga ujë. Let me help you, a ma që pak, që është ta hapjën e shpejt me këto? Hape kjo tjetër që ku e kam atje. Na. Where, here? Pas taj, kur të vi, zemra, gledi, buqko,
Kur t'ju isë shto këtu, ku ka dhe si për tyret bardhave, këto lullet. E, po them që kur vishte kjo pjesa që për t'ju itur me atë fshë shi, ato të bardha që i karon dhe u sipër, pastroj pak më ujiti si shi. Nga sipër, oke. Okay. Nga sipër që t'i hiku dhe u. Ba bene. Kapito, se jem grande. Apo një. Se mi pasi kullo li, gra, mi fëjmë të favore. Ata. Koza, një qëtë. Ta. Ma zëllë. Gratë. Ma mirë me kjo se me ajo jetë e prishë. E? Atje. Pyta, më tha një. Okay. Ta shishme ato e hek. Okay. Edhe një atje, afër të kjo barda. Jo, sikur, jo me kjo, se me kjo. Këtu? Jo, jo, këtu. Bashkë. Aty, ha? Hek, ves? Da. Gjeni nëjë sistem ka me zora, nëjë gjampë. Dhe regullë, apo mirë. A ka më rozë? Ka këdo, ja, aty, qife, dhe ka roca. Flori, do vishnje. Flor, a e merë do të me ka rocë këto dhejun që kemi gjithën në ansore? Dhejun që kemi gjithën në ansore? Tani. Po, kemi ishtë dhejun e tyre, kemi gjithë ansore, po shdo gjithë dhe. Do orange si, kështu nga këto? Si këto. Na, nga këto të familjes? Si këtë. Si ato. Po e kam unë e paka këtu. Opa, sorry. Ja, ja, i gjeta. Ri aty. A e me qik lëpada shumë. Na. Kjo. Pa. Se bën lule plot kjo prap. Pa. Okej, këtu jemi mirë. Me këtë, zdo mushim më. Ja, dhe unë ja kemi edhe pleu. Bravo. Do dhe një shkon aty në qeshja. Opa, edhe është një grop që aty do t'a vëri po, po, po. Bebja. Gati e ka të bardhën. Ah. Okej, okay, bravo. Shumë bukur. Jeni yje. What's up, bukur me. Kjo nuk do duhet, bebe, kjo, ha? Kjo edhe një... Do duhet aty? Okej, okay, po t'a lo atere. Prit gledi. Tu do t'a vështë e cipi? Po. Okej, okay, po t'a lo aty gati. Yeah. Pëlqen, më vërte? Po, mos të tala të me nërë. Se, tishtë përgëm e të zotë kemë. Me ke mama pëlqen e dikë. Së barë në e seriosisht. Ditën që do të marë seriosisht, dhe jetë një problem shumë i madhë. Se... Dhe vërte? Po, dhe Artemisa e ka mjëllë lullet e buka, pa e lullet e fantazin. What the fuck? Artemisa e ka mjëllë këto shtyllat me dritë. Sa bukër. Po, dhe Artemisa e shef lullet. Pastroj qikat e të bardhën me ujësi për atë, a, bravo aty, a, jo. Ida, po kësa të t'jedhim tani pleu. Jo, mos i jetë tani, mos i jetë tani, mos i jetë tani. Dale zemra, prit, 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 në fund, prit. Po këtë pëtën, ka, ato i linje? Rilindin që t'keme të. Ojl, zemran, hap këtë bardhët. Ato, qikon, sa, por mos i jetë pak tani. A, kjo zhurë ma i lumë. Ska më rozë, o? Jo,